Përshëndetje Sërishola, atëherë Gjykata Supreme ka vendosur të pranoj rekursin e ish ministrit të brëndshëm Saimir Tahiri, I cili në këto momente po lë ambientet e Gjykatës së Lartë dhe besoi do ketë një deklaratë për media dhe ta kthej çështjen për gjykim në Gjykatën e Apelit, çka do thotë që Gjykata e Apelit posaçëm do ta shqyrtoj çështjen. Zoti Tahiri ka koment? Sot Gjykata e Lartë ka marrë parasysh kërkesën tuaj. Shikoni këtë si një do ndjekim procedurën dhe shkojmë prapë në Gjykatë e Apelit, një lloj. Faleminderit. Po me ty do merrem.